Sa herë që po të shoh, krejt çka kom lyp, se ti je my love. E kam gjetë qetësi. Hamke, hamke, mu. Sonte ti mos e ki gajle. Muru, ku je, ku je, sonte? Ti sonte, pse s'je me mu? Ku je dashnia e vetme? Wow. Duhet Heq zëvendësuar kjo dorë karrike. Prap. Edhe kjo jeshilja duhet Ka zëvendësuar. je ti më, Edhe kjo s'mban, duket. s'je me mu? Ku je dashnia e vetme? E vetme. Ti di që unë kam qef me fshija. Mo, Ka dhe një Jandri, kujdes mikrofonin. Ta nxjerr djathin pjatë apo ta lën kuti? Ë? Ta nxjerr në një pjatë. Jandri, Apo ta lën këtu më mirë? Ë? Vesim që aty. Uh, Lap, as po ham veç i buna, unë Ka veç njeri sot me për thonë jashtë s'kom se e unë, kalon kur atë buk me tera. dur me tua. Maestro. Po mirë pa ngecet kjo, si se mësut kur se si ngecet. Edhe una dua. Vllajma, Tyroj, ha qa dush. Dhe përdor këtë me speca. Sjell pak edhe pije. Ti mos e ke gajle. Labi, Labi, për qarë një se qash? Po, ti që ki shkel. Po, s'po më respekton, në po Për fshi. të shkoj të shkel edhe pak më shumë, Mo, nxjerr tu. të të pastrohen syt, jo për gjë. Ke. Hajde se super clean është. Qa me të bo ty? Vampiri nuk ndrohet, vampiri është i njëjtë. Vampir. Labinot Rexha. Je i Xindit. Ku janë krejt? Fal? Po, Pim pastaj? I just finished. Unë e vetë tani, unë finished make-upin im. Po. Ej, buka është gati. Ti pasur. Kam Po, po, tu ka gëzu malli ty. Tash e nda në dy. E, shalla ty. Tash O, me o Labi, kush po e pastron këtë? Shi si është? Labinot Rexha, s'pat kur, veç pak para O mëngjesit. Labi. Që është rrëzohen të tënë. Po ajo do kaloj tani. Po ajo është shumë Trekin zhytit veta, sa. le që është e pathar njerëz me shumë ujë. Jeta jon, jeta jon. Jo, kjo është komplet kështu, shkum. Do të Me thënë ty ndina. qafën njerëzit. Prit marr disa pije. Ma bëj edhe mu me limon. O Labi, po shi si është bërë, është shumë ujë edhe shumë shkum. E di si rrëshket këtu? Po, po, nuk e kena kry. E di, po. Do të fshi pak në këtë program. Është mos i hedh kaq shumë detergjent, se krijon shumë shkum dhe rrëshkasin. Ke drejt. Ma jep këtë? Ma jep këtë? Prak vallai sa pas Allah s'muj mërë zemra. Po e bëj mërë Jo zemra. tani në fund, kur ulemi gjithë. Hë, rrëshkite? Pa urcu dikush që s'ku me lonë. E, po e di pra, nuk hidhet ai shumë detergjent. Ore me qëllime ka Ose me- bërë, o lab. Ose me lonë me fshi mas mëngjesit. Do më qush të spitali Amerikan prap, jam mërzit me mu. Kush? Mos e duhet të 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 Sallati? Me ty Nina. Tani pse s'po vinë gjithë? Gjithë duan të hanë, asnjë s'po vjen. Gjithë duan të hanë, po asnjë s'po vjen. S'është rapor, Ol. Edhe para dy ditë kom përgatit për këtë, ku mongë veç me fjollën. Para... Me fjollën? Me siguri po të përmend fjolla. Jo, pa djath, pa djath, pa djath. Ja. Kjo është me djath. Okej. Po pse s'vini të hani tani? Hajde. E, për pak sa s'u shkita prapë tu, për pak sa s'u rrëzova. Kush, kush shkiti? Unë. Ruju. Dhe këqënito. Po kush e lagi këtu? Labi. Po tash ti kjo ban pika se me fshi merr pika. Jo, jo, shumë mirë e kalo aty se kitë bakteriet i meni për shporetit, mos ja fot, ka pas nevoj mu la shporetit. Sa herë po të shikoj, moj drenush. I drez? Ej, najnë me që ti drez. Ton, a do nga kjo apo Are nga you kjo? lesbian? E që tash është momenti ku ti jemi mu. A keni marrë vetëm Okej. Edhe unë e kesh të urdhu. Aj, mos e bëni ekstra tani, O, Londrema, ti shka ka thonë Arditi jashtë. Atë kujtohet kur i thëjnë fëmijëve dhe hapët kryet pesë. A janë 7 djekë, sa jo? Po, janë Ej, zemërthyer. Shka po do me thonë që ta ka thy zemrën Benita? Pak pu. Jo, kjo të ja keni deklarohet. Kështu është. Ma jep një peqina. Mo pre, që kjo Ej, është u çdo gjë që mirë, ban guys. gare do me i ba. Ej, Rani tash, më, ej. Fal. Raga, Qa po do me luto? Hajde. Hej, atë nuk ka vaj i sugju. Jo, të se gjë. Qa ki qef? Pak, pak ju shumë. A qef të shë? Qfare? Hej, a nuk ka vaj që që vaj? Jo, më në masë të vogël. Ludu, pse ja ke dhënë ti maizën me prapavil, Tonit? Me zemër të thyrë, me dalë ki viktima. Oj, Gjenit, veç që ka mundosh me na kapë në veti po s'munër, se na duhen shumë. U qyqja. Le. Shumë dashni, vëlla maru, U dashni. afru, Shumë u afru, e u afru nga të Albe, se normal që është janis, tash dal ka dale. Muj i mjaltit. Deka, gjithë Qa natës po ka do? fjetë. Gjelezia fort. A mo ne jem të deshta se buket bardh, Ludu të lute. Okej, më fal. Unë kjo më thëmë ti Bedrie, kjo më thëmë ti. X, unë i kesh. Këshyre bre, këshyre bre, lëndrimi kështë po thëmë të shka. O, lëndrimi. Nuk keni nevojë me këshyr lëndrimin? Drizi jem. Jam i drizi i Klodit të ne. Se po gjelozon ti. I drez, Nëse qatë shumë me dënë, ashtu lëndrimin mere pra, mere që të shpia. Le ato jashtë. Shpik në sen tjetër. Qa me shpik? Ky më tha ma herët mu, unë e përdori i drez bedre dhe therëm i drez. E mora lejen. A më the dje? Do këtë po të kom thonë. Po dhe? As po të kujtohet? Se unë se kum dit. Jo, ti ki pas fajt të. Qa po gjelozon ti? A thash që po gjelozoj? Po, mos S'ka i thuj, zoba mos ku i e ke thuj. venin. U, A venin ma ka zënë lëndrimi ku e kam që se këti pengon. Ai ta ka zonë o kush se pret. ta kallzoj Gjenit. Ky më tha, ki drejt. Veç po më intereson a je Po ti la viv a je me mision, a je kështu, Se s'do me ungër ushqimin të a je për garë. Me, ko, ti ki me po prime unë që do kam ullë me ty. Ja, ja, ka dalë me ty. Se në kosh për garë ta kallzoj venin, edhe me mision jo s'du. O, lem ti, lem mu. Ai të po që po gjelozon. Kush për e po gjelozon? Klod, nëse e don qatë shumë, mere pro. Bof mirë Gjenet buka. Oj, Gjenit! Këtu veç dashni s'ka. Faleminderit Labinot për ushqimin. Labinot, Faleminderit Labinot. Ke, ku kam unë tash vezët? Që si bona vezët, vetëm as me Labinot, muti. kur tujnë, ba, kur tujnë vllaj ma, s'ke bo kuzhot, mi kam bo buk për banorë. Po pra, O, aman, inshallah, vjen dikush më na rregullu. Shtu jam unë. Me të rrotë dhe. Normal që vinë, se jam unë e këtë. Oh, Gjenet, Gjenki. O pasha zotin o këllësar, Na po bof të mirë qyrë, po gjithëve. kujtohet prapë, are you lesbian? Po dhe po, ku që shto folë. Të na jo s'flirtoj, e prom Po, Gjenetën kura- dhe keme hongër. Po dhe po. Ku more djathë? Le, le. Edhe më tha, hajde të kreveti Londrimit, më the ke Gjenet, qupi kreveti se po du me flej. Po, kë e preke ja bëj ke Ti kështu më the ke rre. jo i komën. Edhe më tha ku kush farë gishta të komës. Qa ty më konë, se ka rënë sa. E di, e di. Qa, qa dëshmitore? E di. Sot dal video prime i parë, femna e tretë, flirt, që flirtëm Klodi me. I dashën tha të vesh sytë sa të flirtoj. Po, nuk është flirtim, unë kështu e ka mentalitet. Jam jam. Lundrim, jam i hapur. Unë e kështu jam. Ja, ata e që sytë e mi flirtojnë. Ti vetë e the. Po, Po ta shumë me qërru sytë e mi po, s'munën. syt janë në trup ty, në gjuhë trupit. Po, e ka me ba une? Të dua. Me ndru sytë. Jo, unë po du me ditë çfarë tipit pëlqen ty, se unë e Liona Benita jena këtë ndryshe me njëna tjetrës. Që kjo? Ta pse unë do të me pas me Tash zënë me pëlqen për cilën njërin po prej flirtëm trijave? pak ma shumë, kështu cila po ta therr ma shumë. I keqë të kësaj. Gjenet, ndërkohë Klodi. E që do me thonë? A, e ha fal, e harrova Lundrimin. Ndërkohë Klodi. Kërkush s'ma therë si aj. Ej, Banor, nëse më njini Ama e, imagjinoj Klodin të kërkon dytën për ego, mos ma zeni për të madhe se ka Jena O, Lundrim! partner look. Ndërkohë Klodi, kërkush s'ma thirr si ai Lundrimi. Bro. Si hije. Se si hije në zemër tone. Që s'kallzova që shkon këtu. Ty jo. Një letër një. Ha? Fresko. Që tash për njëna që i di plot sene. Nuk do bjerë ma? O thuni bre, po dukesh mirë Lutem, jo kushtrime. bjerë ma. Allah e frikë. Sa erdhe ti ky ndryshoi edhe stilin. Po tash pak ma serioz. O ka bo Dr. Love, se Jo, kam ja kthy atonën që është shumë fani jashtë. Se shumë serioz këtë mrena. Vallaj me do do se unë e kushtrimin. Nejse s'po folje. E di unë e kushtrimin edhe Klodin. Unë e shpëtoj këndu. Ta kupionin fani. Me shpëtu kushtrimin Fshim atë shëtutjen në përbiseta tua. Nga gjumi. Ka pas me ju e dy e jashtë. Okej. Ti e kuptosh ka dhe me thonë jena ka në diskutime në lidhje, pse unë nëse du me puth dhe e ku puth unë e them. Kush se ka pranu? Ky s'ka thonë, ky ka thonë unë ja kom përmend emrin tonë. Po ky ka thonë as e njoh, as Po kush ka pas normal që asnjë. ky nashta s'ka asnjë desh me shkrim, përmend as mu, se kurgjo. ky s'ka pas leje Po, jashtë si ti, Mos e me ki përmend. Ti je ti je rënd, se edhe qyre kuzhinën mirë është vllavit madh me thonë që e ki prish me bira tu Shko në kohën komun. Është mirë me rregullu edhe me pagu. Shko në kohën komun. Ah, dy vota i kape ja. Se e ki prish këtë kuzhinën. Lobi, me bira tu e, ta thash edhe dje, po më përgoj që po kokës vllata alkoholi. A di që po më ti më për përshtypje që ti ki një histori shumë keq Po jo, se s'ki faj, kena me ta dy ditë A edhe e i kim kuptove mësuar çfarë do të ato. thonë ta krysh do. Po unë e të kuptova shumë mirë, po çka të nëse ai pen? Unë e Jo, thash, po se si ka. Ata që po është një kushtim tjetër që unë e një Më jashtë. fal, a e thash këtu që po pin apo që e ka prish kuzhinën tu çel bira? A, no, mi su bo. Ju keni prish krejt shpinë këtu e për një troç atë. Jo, jo, ti e ke prish këtu çel. Çka ku i ke aty? Kanë edhe bie. Rëndë si e ti që Po ke tash rëndë unë e kam bo dhe pranoj edhe paguj, s'o problem, ama Gjë, ti këtë që pse unë me fol? kur s'kom Unë pas vetë e lidhje pranoj. mbrapa me gjë. As kom pas një shkrim, as kom pas një takim, as kurgjë. Ti ki thënë, ti je rëndë mashtrus që ke mashtru shumë veta këtu. Edhe je ti nxak. Shumë, jo, më paguj me gjithë Po, po, sherr. ti nxak je. Po, Edhe ti, Unë e vetë edhe vjen shumë pregoj, keq prej po nevojë Gjenetës, me- me kallzu, që se përmendi, Dje ma i ke thonë, që përmendi, s'ke fol, s'ke fol kur me po, na kur, person kur, emrin kur, gjë? kur, ka thonë, çto ka thonë. Në shka profiton? Ta kum përmend gjë, ja kum përmend, as nuk jeni jo, as kur s'kum pas diskutim. Po dhe ky ka qenë. Gjë Gjeneta e di ky, ja kum thënë tërë në Gjeneta, kur Nuk s'kam është veç takim, një gjenet. So, so gjeneta ka mund ka një Ke post. di për kon. Edhe unë ja kum tregu, edhe kur s'kam pas, Kam një mrena këtu. kur s'kam pas, Qëre, kur ka thonë, po po, kur ka thonë, është për tani, kur më ke bo. Ja diçka tjetër që më pëlqen për te Gjenet. Prit, e, ky lobi kur i ka thonë Gjonin nuk kom pa. As nuk e di nëse Kushtrimi mu m'ka përmen, që ata për Jo, ka përmen, pa tjetër. Amo banor tjerë kur folë që po i kum po, krejt. Jo, dhe më thënë ato që konvenon... Herën, herën e parë... E që po Edi ti ke dhënë. Ajo që konvenon i thot, ato që nuk e konvenon Herën e parë, kur ka thonë kë, kur orë që ato 2-3 det, që u bëjke interesant, po. Ka gjë. E tha, shka gjë, e din ti, anë e kënej, e tani mu më ka rshit, nuk e di qysh, thash, po vjen era Xhenet. A Po. Që ka? Se ky E tani, e dyta që më pengon shumë Xhenet prej djeshit prej teje, po? që ti i përmende të gjithë shokun tim, dhe më thonë, gjithë shok jemi këtu, po sa që është tonit i, i the që çka ki bërë ti këtu, apo çka e duke bërë këtu, kurse disa banorë që i donë, lutem mos përzin. Jo, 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 për pres se po ti po Disa banorë, do më thonë, ti nuk e, nuk e the për, për, Kushtrimit, a pse që po rren, a, a djenë turp me rrajt, sa vetë ki? Kushtrim, atë kum thonë, si e të bo kur gjë që të Jo, mrena? nuk kena dëgjuna. Atë thash. Nuk kemi dëgju. Nuk kemi dëgju. E, tjera here hapi vesh, Okej, do japi edhe vesh. folë, se Po, ma nuk e ke the. bo, Mos jo, se të më rektina. Jo, po ma ke bo në make-up room u pyetjen, shka, qysh do këtë loja e kushtrimit, thash unë s'shoh lojë të kushtrimin. Edhe nuk e the, kam nuk para kesh krejtve. këto. Nuk Qysh para krejt, a i një konë që aty banor? Nuk e baj mend. A i një konë që aty? Përzin. Tash, edhe nëse vish, unë me kushtrimin më konë, asa njeri më konë të më këshirë mu. Kështu që mos, mos thuj se unë e qytu mrena, Po. kur kujt s'ja ku marrë anën. Jo. Asnjë. Ndoshta jashtë, kur im konë në TikTok, ku më jep mendime për njerëz që të se unë ku jep mendime mbi lojën edhe mbi video që janë Des me shfaq, dita. Okej. që të mrena, asnjë njeri s'ka mujt me kuptu cili është favorit jem edhe cilin e ku. S'm ka pëlqy as pak. Asnjë në që se thet, del që të... A jem keq të banu, le të më thet mu dikush prej djeshit që une e kom favorizu dikon, ose nuk kum bënajt me dikon. Favorizon kushtrimin, për mendimin. A, moj mas pokti me të kum Sepse nejt. keni Është politike indirekte. Nëse do me të kallzune ku pos menaxher ato dhe nuk e kam mo. As nuk i kom Jo, tregu. dje themi kemi Veç të ti njëjtin dje, menaxher. mos rraj, oj poshtër. Mos rraj, Unë nuk se e jemi di. në bok. Debatet nuk bëhen bok, po ma si për lyp po ta jap. Po rren, ti më the, a kam mesazh për Irokit, Po, po, shuki gënjen, kanë ti mos the kemi rraj menaxher të bre, njëjtë. O, ma Të njëjtë menaxher. Ti the, ti the. Kamera Ti e jam. prit të. Jo, unë qyri syt. Unë nuk Po ti qyri mos majtë rraj, o ti. Ti e Ti ti e the zemër dje. je biopolar, ti je Okej, rren. ti e mendon ashtu. Po unë nuk e mendoj. Ti e the. Biomolekulар. Ej, unë e ty Ti po e të thëm, the. ti më the mu, Po. a kam, përshëndetje, Po, për hajde. Rokit ose për menaxherit që, Po. thash cilit menaxher, Po. tha menaxherit TikTokit që të mbështet ty shumë, Okej. thash, s'kam drejt me dhënë informacione. Në rregull. Eliona me nofti që po fol për menaxherin e sajna. Edhe qa tha Eliona? Tha Eliona ty, ai ty s'munet me të pas shok. Thash, Nëse- Elion, nëse- nuk je të fol për menaxherin e E qa tha njëjtë. Eliona? Po unë menaxherin e Elionës s'e kom pas para Elionës. Qa tha Eliona? I Kemi thash, menaxher të nuk- njëjtë. Thash, nuk je, nuk është të fol për Kemi tonit, njëjtin. Kemi menaxher të njëjtë. E the ti dje. Po ma e tha, e tha Xheneta. Po, a, E po, tash po kuptoj kush po rren, unë e kjo. Elion, a tha ky? Oh. A, a kam E, fola mos për e ndro më menaxherin? E fole për menaxherin e TikTokut, Okej, i super. cilën unë nuk e njoh. Super. Po. Prit një Për sekondë. ato fole ti. Prit, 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 Unë ka fola mundësi të për, flasim për brenda. Po, po, menaxherin mos e rraj më ti ftyrë, Jo, jo, ftyrë, jo, më jo, jo, rraj, jo, jo, jo. a ki Jo, jo, turp më rraj, te. rraj. A thu veti burr. Po, të dyja. Po. E, ju jeni ana, ju bë- i bëni Më fal, më fal, një analizat sekondë, edhe ja një sekondë. qëlloni Unë e A e the që kritikova keni- më në këto? A e the që i kemi menaxher të njëjtë? A e the? A e the? Jo, unë i thash se kjo Tash ta tha. po, tash jo, jo po. O, A jeni këtu asi? Mashtrus. Ej, nuk je të fol për Albës, mu s'më intereson konfirmimi i Albës. Sa me këshyre Albën kur i të Kush e fol me këshyre mua? Albën? Ti e këshyre. Jo, nuk- Unë të këshyre vetëm ty. Pse po rren? Ti Pse po po rren. rren? Ti Gëllë po rren, ti the Gëllë dje. po thëm, me Hajde. mu bën burrë dhe foj flot qysh duhet. Pa tjetër, Në pse rregull, kujton që burrë. tutna. Unë me Edhe që rrenca ke s'kam pro- punë. Edhe që ke provoj Unë vallai. me rrenca s'kam punë. Ja, Ty ty je veç Albës i Ty je. Me rrenca s'kam punë. Kush telefon jam të fol me të? Hajde, nesja. Ti bofs mirë, edhe pi me djathtën se është më mirë, se majta është për diçka tjetër. Kjo tha, Po. veç ai menaxher Po, nuk për me mundet la, ty me bravo, të për dasht. panicën, po. Kjo tha, veç ai menaxher nuk mundet Çato ty që me se të lan te. dasht. Unë e la edhe jam më i pastër se ti. O, Renc. Ti kur jetën tënde s'ke la. Mos mos kse, mos kse. Rëncë, nëse don me ditë, unë muj me të qitë edhe ty shumë rënca. Shumë Kur rënca që ke dush bo. ti, në qoftë Po, se s'du ti me të ki qitë zemër jashtë. fokte, jo me ato Jo, çka sa ti dush për të ty. nhalucave Sa dhe don ti për ty, unë e kam. Që Sa notën po don. që shto i vjen që Të lutem, se nëse ka lutem, të përmend me një. lutem. Po ik ma ky fol me komentet njerëzve, ja ka thonë dikush një Jo, më jo, vet jo, vet jo. ja Qa? tha unë jam naive e vuj edhe jashtë këtë pjesë. Ky e di shumë mirë gabimin e vet. Shumë mirë, Po në ky rregull. tha dje. Më të ma mirë A me ka besu qut fola se- menaxheri, unë e pyeta, cili menaxher? Po, e ke- Vllai e ke mami thonë tha edhe për mua, i ke kujdes, fol tha. menaxherit aty Unë në s'kam Gjermani. drejt me bu I kam edhe fakte, asnjë lloj informacioni të jashtit. Okej. Edhe më pyeti, a është edhe për biznes të veti, thash, a si për disha që ki biznes. Okej. Ja nisi thash mos më fol për, për këtë temë. Super. Eliona ke në krevet Okej. dolqes, edhe i tha, qaj menaxher ty nuk mundet me të dasht. Se Eliona e ka parë se me i mbek e ka ditë kone e ka pasur menaxher. Super. Të Instagramit të Edhe, fal, një sekond, një sekond. Para Elionës Edhe e çka ku tha pasur. Eliona? Pas para Çka, Elionës, fal, kam Eliona, mundësi çka pa tha pas një menaxherit të njëjtë i kemi. Edhe Unë s'po di ku kam rajt unë. Jo, jo, prit. Në bash trunit tem. Unë e ku pos prej bigut, a e ke posti para bigut tem? Unë e kum pas që se i kam 15. do A, nuk e kum dit, pra më falë, unë e kum, A, kum menu jam që ke kon bo shumë e mas vogël, bigut. kur e Kjo kum tha, nënshkru kontratën. Benita, kjo i tha e, lobit, veç qaj menaxher nuk nuk mundet mundesh me ty me pas të shok. dosht, edhe as nuk, i, po- nuk të qënë të fala ty, thash, unë e vrejta këto që kjo s'pe kupton për cilin person është. E Është ky një foli person për në ato. TikTok që e ka emrin menaxher, s'po muj m'ja thon emrin. Po mas nej Maruki. Kjo tha, thash, Elion mos u përzi se nuk është ai menaxher, nuk është të fol për Edhe çat çka tha person. Eliona? Ky Gjene, tha, çka tha a e Eliona? gje Eliona, thash, Eliona është e keq kuptu se po menon për menaxherin që e kem njësoj. Ah, do të thonë Jo për pranoj. ato. De facto do të thonë e pranoj. Që kena me menaxher të njëjtë. Ka që të vujqshëm pas keni Shumë në qenë rregull. gjithë që të merrni Edhe me mua anor të kjo. Ky më ne ka bu pyetje vllai me 50. Pa kjo Kush tha ja- që unë po rrej. pja- Që s'kam Jo, thënë që që kena oj, menaxher të njëjtë. pa De facto po del vetë Ky rrejtë. po ma akuzon mu që i kom bën informacion ku ky është i vetmi banor Oh, që Leonora nuk s'kam Jakupi. pyetje për jashtë. Kur se kam marrë përgjigje? Normal që rana jam. jote. Normal, Se ja, rrenë, po s'është që e kena s'munesh me djegur mrajti menaxher, sy në ajo sy. s'është rrenë. S'munesh me mrajti sy në sy. Edhe se ku mu. Ja, mu, Ti po në lojt labi. Edhe ja, ti as hyre pak. lojt labi Ja, tani. E, në qofë se ti, ja, e, argumenton rrenën, jo, ja qëtë pa absolutisht. rrenën, qysh bjen në lojt Jo, labit? thash po hen në lojt Unë labit. as nuk e shoh lojtar, Grackën e vëlla. labit. Ah, deri djem tha që je lojtar. Po që mu, dy javë si. Unë nuk Je të shoh in lojt zemër. labit, tash Unë ti- tash dy javë, Zemër vllai mund të madh mos më tha se tri, zemër tash tirë të vetëm edhe gruaja një. jote. Zemër pesot. Rrena ku ke. Shprehi zemër e S'ke nevojë. Tani, në rast se dikën e shihni lojtar A ka lloj madh dhe që bini në tri grackën e labit, çfarë ju bën ju? Mos më A thirr më tha zemër. vllai madh që tri Po fal, javë? a ke mundsi mos më thirr më zemër? Pa tjetër. Faleminderit shumë. Respekto më A këtë tha vllai madh që tri A javë ke si të mundsi mos më thirr më? përgjigjen? Tjerë thirri Mos loçka kthe, zemër, kthe ty thirri loçka përgjigjen. çdo kohë unë të thirri. Përgjigjen, atë tha, atë tha, Patjetër. publiku. Po. Ata Po unë edhe unë du me nejt si duhet që tu nejt du me shku finale. Du me flajt. Po rre ti Në me rregull. pasur aty del, mu veç Patjetër, unë zare kur ish. Zare, po ti s'mundesh me më qitë mu jashtë. Kush është dorken, Po, kush se ti është të kanë dorken qitë në jashtë, minime edhe unë ke e pas thash fatin jashtë. që i rrek bilet E qa kryese. tash, ku po Se ti të kanë demi qitë që po jashtë pas fat? publik, atë kanë qitë jashtë. Po, edhe qa tash. E qa ki pas fat, Ajo mos ta më kanë ndru i biletën aty se Kush kanë ma ndru ka ndru biletën. biletën? Mos ta kanë ndru. Tash po e akuzon produksionin. Nuk e për- për- nuk e Kush ma akuzoj. ka ndru mu biletën? Thash rastisht. Ka dalë çështu publike. Po s'ka dalë, se ka dalë videoja jashtë. Ka Po, pishe që je rrenë. Do të thënë, nuk jam Ti rrenë. pe akuzon- Publikun. Publik, ka Po dalë pishe publike. që ti fol, po Oh, qysh la, ka la, la, dalë la, la. publike? Fal. Unë kur jam kom rena se kum di çka ka e, jashtë. çfarë Po po vllai i bën? madh Çfarë po e bën? ka E, shoq do, videon sa po prej momenti kur jam dolën Mos e i jashtë, suare jo ke, se sa ngja, rastisht. jo se Mos i ngja. suare ke, A sa suare ke se ngja. A llapi ti, Çka po po të llapi më nuk dalë? e s'kazën kështu. Çka po të më dalë me këto? Po kësa Ndoshta- prej produksionit që ndoshta- akuzove ndoshta që ki shkuar produksionin atje për te këta nëna këto. Shqipëria, Qysh? ki marrë pak Edhe fuqi. çka? Këtu s'ki pas shumë Ku fuqi. pasën e fuqi, Po, s'ki ma pas. të madhe Jem po me mësu, në valla, kumar jem pikë mësu. Kosovës. Ka dalë se u kishë edhe vendet që kuska të shqipëria gjeneta e kalume. Ashtë aftësi jam ja. Aftësi, po nuk je Imagjino aftësi ti. zemër për Ti ke një aftësi vjet, që me gjut ti birrat ki në për kë- 25 te vjet, Rovenës, kali o dash Zuzit, bor, a kupton ajo? dash birra, Po, dash ato, unë po, ku e ma që- rrit. atë kemi pa pesë lojtarën që- në që dy. qesin ty. Ku është problemi? Po, për atë Ku që është për problemi? lufta. Ku është Apo problemi? sheh që po bjen me Zi luftën kur gjë tjetër. për luftë. Ty- Zi kur gjë për ty- luftë, ku po ti- do me dal? ti- Asnjë as- sen kush se di, foli ku për po do luftë? me dal? Ti- Ti se s'dim për luftë. Kush foli për luftë? Asnjë nuk di. Ti nuk As ti nuk je gjeografin ti se nuk di, e di as pse ke historinë, shku. ku është problemi? Ti nuk e di pse ke shku Kush? finale. A di pse Për ke shku lujt, finale? për lujt, No, për lujt, Fare, për e lujt. ke shku finale. Ti ti nuk jam kërkush hiç. Ti nuk jam as malla jote. Mu, Po. a, fjalët e mia pi Po, po, përdor. ta them. a, Jo, jo, a, fjalët e tua. Ti zemër s'ka mund ki njoh, fiksim. Ti Bigit ka bët njohur, mu Bigit Po, s'po bën edhe njohur, qa? mu po më ngrit Bigi, Bigi. Se Po u kam para marrë me me në karrierë. zemër sa i dështu, A, kupton ajo? 25 vjet karrierë me Ku ti ardhë, ti dështum me ku ro unë- me një ku me një dështum grup ku me mu te për unë një kam vjet ble, po. kam ble shtëpia njerëz të njohur. Ku ke ble? Ku e Kam ki ble. ti gjitha këtu atë pare? Dil jashtë. Po ec, Dil jashtë. more. Fal. Mu kam te unë kam ble Ledri Vula, ai që ta e ngojnë këtë, kjo është kjo vdes Jo, për me ma pa ona vetëm një jam herë. zemër. Me dal videoklip te ai, edhe gjithmonë Nga. plus edhe Ledri ka shënuar aty Nga te shtrati ka sa po që kjo dolçe. Jo, ma, Ai është jo, jeti ma, jam sa holla për formacion jam. Milot Rashica që lum për për S'po më Kosovën dhe intereson, Galatasaray. po çfarë budallëqare? Edhe ai Kush është është jeti ai? im, Kush Jasir është ai? Hasani po ta Kush tregoj. është ai? Na S'po se më ra puna, intereson. po ti tregoj emra. Mo- mos që po ti ke më emra, ëndër se me asnjë nejt. nivo Ti s'ka ke me ta drejt çu. me nejt me Asnjë do. nivo s'ka me S'kam ta nevojë çu. se unë gjysmë Asnjë. milioni kom investu këtu, ty Asnjë s'kom e lënë me nivo. fitu. Ty edhe tjerëve. A gjeni? A gjeni? çdo? Po zemër, ti Gjysmë je milioni, i kam të intimidu dajt, prej diku dajt prezencës bë. tënde, ja pse që ç'po ty- kuqesh? Unë kush kush në gjithmonë. Sepse A kur pishe, këndoj, se unë rren, fole, jo, ti rren, rren, zemër. se the, the parzit, e the parzit që s'keni menaxher, kjo tha, tash po ty s'kom thon, Kom thonë, në fakt ka thonë që e kanë menaxher. E anon të kjo. Edhe të kushtrimi se kanë pas dashni nga jashtë. Po, ato që kanë thonë, ky është rranc. Ky është rranc mashtruesi. Ua, prej Isa Boletinit kthej, ua. Po normal, normal, ai i mirë. Ronaldo e ka pas shok, Ronaldo në Brazil. Ronaldo, kush është ai si se Ronaldo i Brazilit, edhe kushërinë e tij Hasanin kum nejtë ato. Sa më shumë Brasil. Ai i mirë, që shi. Unë e pi gjo veç në banor këtu mrenda. Bëre terminin dhe terminin dhe takimin edhe orën dhe... Jo, jo zemër ma holla, më fali fundit, jo ma holla. Kër kur s'm ka njoft edhe kur shqytë Më holla, bigon. po më halla. Unë e foli Po, qysh po që jo, duan, po qysh më holla, duan, po qysh më holla. duan. Co me fol? Qysh të më qotë mu Po folja. holla. Jo, s'quhet kjo, se Qysh të më qotë, ku pe dete? Pa kur kena epshin me Ku pe asë. dete? Ku pe dete Kujdes jam mikrofonin, kujdes mikrofonin, kujdes mikrofonin, kujdes mikrofonin, nuk më fal era para punë me këtë zemër. Qysh Për të pos më grues time, teket mu? unë zemër nuk jap edhe loshkë që shky Po që ti zemër ju qoj njerëz dhe jashtë tani po Po e qoj zemër, po shkurtës ja kum qoj zemër, po. Jo veç po. shkurtës, edhe Edhe tjerë, mos më personal. qoj edhe ty zemër. Një pyetje. Ndoshta, se më ke... Jo, jo, Po, të lutem, po. se Jo, dy Gerta, kam Jo, më s'ke nevojë respekt se ti me ty të bo. Labi. Ti bën e Labi, lojën tonë një të tani. pyetje. Po, të kum respektu, Labi, po do të të pyes respektoj edhe. psikologjinë Po, tënde. Pra, a mund të të bëj një pyetje? Jo, Pse ke s'bën, ku frikë ta nga them me këtë? pyetja? A, pas Labi, do të pyes për psikologjinë tënde Po, tani. Kjo po, shpiku të s'u zëmë. Ka frikë, më. Po. Tani të Labi. thuash kam investu gjysmë Po, po. milioni. Labi, Po, për mos me Gerta, fitu. a ka mundësi mos të përzihesh? Ta blesh ti. E kum ble. Nuk je publik. E kum ble. Nuk je fituesi publikut. Prandaj unë s'kam dalë i pa preferuar rrit si për kushtrimi edhe ti. Produksioni tha ta kanë ndru biletën. Jo, nuk e akuzova. I tash ka dal media, ka dal media, ka dal media. O, Dardales, mos. Blerja fitore. Sa që mu ma kanë ndru biletën, ha se shka qitë publiku. Që ty s'të llogarit fare, çfarë e bën këtë Gjeneta që gjente i ra në grackën tënde? Sepse është e dobët e lojtare. Se ka çuar njerëz e Që gabuar. Labi nuk e Njerëz e gabuar këtu brenda, për me për me për në grackën e A Labit. di çka do të thonë ngrohtë? Tjere në grackën Për me e da Labit. këta du. Se unë argumentoj një rrethina, Ti bëre shpifjen. këtu muhabete për të cilat the që nuk do t'i bësh dhe i bëre informacione nga jashtë. Situata Cili nga është jashtë informacioni i nga jashtë? përfshive brenda. Cili? A është rregull e Cili? Big Brotheri që mos përfshihen Cili? situatat e Cili jashtme ma këtu brenda në argumento? Big Cila Brother? situatë jo Ti është që e respekton kupruar? rregullën e Cile? Big Brotherit, Cile? muhabeti i menaxherëve, muhabeti i labit për jashta, Ndalo, muhabeti ndalo, jot nga ndalo, audicionet e ndalo, tjera. Pse përfshin Ndalo, situatat e ndalo, jashtme? ndalo, am am bune pyetje, A pesë do ta pyetje mi përfundoja bune. pyetjen? Po, pesë pyetje mi ke bo, le, Okej. si moj men. Në rregull. E pora, nuk rosh ngrohtë për derisa unë e argumentoj një shpifje ti, e pora. Situatë nga jashtë. Unë po ta them e argumentova situatën jashtë, vllai më është dëshmitar, ka merë që dëshmon, ky më ka bu pyetje unë si kom kthy përgjigje. Momenti që është përfshi Eliona, veç i kam thënë nuk është të fol për person tjerë, mos me hi muhabete. A e ke E thënë një dyta. herë mbrëm? Pse e zjatë Një sot sekond, tani në tavolinë tretën. dhe justifikove Veç veten pak, nga jo, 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 audicioni e kaluar Ej. se çfarë ke bërë dhe çfarë s'ke bërë? Moj, pse se merr ti si këshill që unë ju thash gabime që i kum bon mos i bë. Kjo është ndim e jem jam e i për Dhe juve. justifikove E veten ka- gabimet nuk e e tuaja justifikova, në e audicionin e fola, kaluar. e fola, Justifikim zemër. për mua është. Oj zemër, mos ma besoj si Dhe radio. në rast se ti po thua si që se radio. llogarit në labin, Nuk- se ti vazhdove bisedën me Sepse labin? për mu nuk është lojtar, nëse ti përdor komentet e njerëzve edhe veç historitë e familjes. Atëherë ti a je S'është për mu lojtare e lojtar. fortë? A the që S'është- merresh me lojtar të Po, unë- fortë? Pse u more me lojtar të dobët tani ose Oj, që s'është zemër, fare lojtar? A di çfarë akuze jepi kjo? A e ngjova? Sa të ka kthy produksioni, Po çfarë ti pse akuze u është preke? kjo? Po që s'kthena kur kjo? A është e vërtet? Po zemër, S'është e vërtet. Shumica A e ju din ti këto- që labi gënjen Moj, dhe shpif? Pse vazhdove me labin? Moj, a do me ngjua, a do me fol si radio? Pyetje pra po të bëj. A, po, le ta mbaroj pra, po ta jap përgjigjen. Unë po të them, e argumentova shpifjen e tina, edhe kur ky më tha, ky filloi me fol për vitin e kalum. Ju shumica këtu keni thonë që se keni po. Unë nuk kam Po qef, çfarë na jo me intereson mendu. neve çka ke bë ti vitin e kalum? Unë e Ne as e besojmë argumentova, labin moj. fare. Unë e argumentova, Po çfarë na duhet moj. ne të dëgjojmë argumentet A tuaja nuk, për vitin e nuk të kalum? intereson ty, çu zemër, kush Ti po detyron me rregulla- nejulën? Ai the ti që i respekton rregullat e vllajt madh? Çu, Ti e thyve këtu rregullin e vllajt çu madh. zemër, cilla në rregullin Pse e thyve rregullin e vllajt madh? Kurse ti bëje moralin e rre. Po ti po bëje ti mu moralin për rregullat e vllajt Për- madh. për që duhet i Zotin që respektoj. fol, po. Ti pse s'po i respekton? Vllai madh mundet më thonë ti. Dhe a the ti që Labi është lojtar i A po i thet kujdes dobët? mikrofonin. A the ti që merresh me lojtar të fortë dhe na dhe Po. këshillën dje që ne duhet Po. merrem me lojtar të fortë? Po. Pse ti se mbajte fjalën tënde? Pse për veten fjalë se tënde? mbajta? Ti na the Se ne më që fal, duhet a merrem me kom lojtar lujtën e të fortë. prama? Dhe ti i the Labit që është lojtar ose fare lojtar. Zemër, Pse ti a u kom more me lujtën e jo prama si lojtar? pas teja? A kum lujtu në Pse pronë u more me jo lojtar? Kurse ti vetë e tu vetës lojtare të Ej, kush u morë me të kur unë e argumentoj shpifjen, moj, ha? Zemër, kur dikush ta Po akuzon sipas ti për shpifje, teje- çka i thu ti? Çka i thu? Çka i thu kur dikush ta A është akuzon për vërtet ajo që shpifje? tha Labi? Çka i thu? Jo. Çka A është i vërtet thu? ajo që tha Labi? Çka Jo. i thu? A nuk është lojtar Labi dhe ti je lojtare e Radio, fortë? ndalo, Jo. pauzë, pauzë, ndalo. Çka i thu kur dikush ta akuzon për shpifje? Tani. Çka i thu kur dikush ta akuzon? A është e vërtet? Çka i thu kur dikush ta akuzon? Përse duhet përfshirë situata A, nga i jashtë? bjen që edhe te ke Përse rënë duhet grocke? përfshirë situata nga jashtë? Që situatën nga jashtë e ke Përse pasur e edhe te lejove ta mesase. zgjasësh? Situatën nga jashtë, do të thonë ti Kush ke e rënë nisi? grocën Unë e e pranoj, esases. unë i pranoj gabimet e mia dhe unë e pranoj që unë Jo, komentoj situatën që i ke nga jashtë. argumentu Ti vetën a dhe e me bore tha ke rënë moralin për grocë. mua dje mos shkelim rregullat e Big Po, Brother. cila rregulla Se ti po e shkela? shkel dhe Cilën? ti ishe ti Cilën? ajo që kur unë të Cilën? parapriva Xheneta dje në Cilën? living. Cilën? Tha Xheneta nga Cilën? ty e presim që situatat nga jashtë dhe Cilën? nga situatat e vjetshme Cilën? mos i kthesh në Big Cilën? Brother dhe ti the nuk do e Cilën? bëj. Cilën? Pse e bëre tani në Cilën? tavolinë me Labin? Cilën, ma argumento Ta që sa po cilën? bëre, Cilën me rregull e situatën e theva? menaxherit me Cilën Elionën, rregull e e vazhduat bisedën me Cilën Elionën, ja pa rregull? pro t'ja Cila? përgjigje, pse më Cila? bën pyetje Shkurt, mos vazhdimisht? i kudra, shkurt, cilën rregull e theva? Pse më bën pyetje Cilën vazhdimisht? rregull veç Do ma më kthe dëgjosh? përgjigje? Jo, nuk kam me dëgju. E pa Them atëherë pse? përgjigje, me mu mos fol radio. Pa the jo, Mu më kthe nuk përgjigje flasun shkurt. atëherë. Po mos Unë nuk fol, bie pra në fol me grackën vete. tënde. Po Mos pa fol. tjetër Po preferoj. është mendimi yt, moj? Xheneta Është që mendimi thot yt? Labit, Është që nuk mendimi është yt. lojtar, Xheneta si Argumento. lojtare e fortë u mor me Labin ra në grackën e Labit. Argumento. Për Cilën bisedat rregull e nga theva? jashtë. Ej. Për situatat e Cilën vjetshme. Xheneta dje Cilën? tha që nuk do merret me situatat nga jashtë, dje tha që nuk do merret me situatat e vjetshme, dje më bëri moralin mua Hajde. që nuk duhet të thyj rregullat e Big Brotherit Radio. dhe Xheneta sa të Radio bëri. Dukagjini, radio. Po pse merresh akoma me mu Radio. kur s'don të dëgjosh Radio. përgjigjen time? Se ti full çakoll zemër, ti veç Jo shpif. çfarë kall? Pse Ti je shpifje? zemër versioni Okej. i lobit veç femën. Okej. Identik jeni njësoj. Shumë bukur. Një identik Pa të ne njësoj. pranojmë realitetin. Identik zemër, jeni Pa të njësoj. ne pranojmë realitetin. Unë, ti po më thu mu ke thy rregull Dhe ne sot. pranojmë Cila që e është thym rregulla që kum thy unë? Ma Situata shpjegoj nga një, jashtë dhe të një, vjetshmet. Një, është e thyme, kur unë e argumentoj kjo që më akuzon mua dhe produksionin. Situata nga jashtë Po dhe të sikur vjetshme. kisha pasur bashkëpunim me Në rast se produksionin, e kisha Labi marrë ka fitore. thyer zemër. rregull sipas I kisha logjikës marrë tënde që më fitore. përdore për Fitoren e Albën kisha dje, marrë. Hajde, atë Big Çako. Brotheri i merr Hajde, masat, Çako. siç më the ti mua dje, Alba Big Brotheri i merr masat. Tash që unë jam i sigurt. Media ka dalë ashtu. Edhe kjo me qenë e forte si kishin penalizu Jo, Lab, unë e vlerësoj që ti ke një mjeshtri që i bën njerëzit të bien në grackën tënde. Nuk thene më. Ty Fal, nëse mu penalizon publiku, nëse mu më qet publiku jashtë, unë e biletën, unë e biletën, shujti, unë e biletën, biletën nuk e, nuk thena unë më. Edhe kjo, kjo u kthy me matën e matën e biletës. Prit, prit, që, që, që. Se po të Gjy, nëse ti i ki gjysë milion, Po. pse në protest nuk të ardh asnjë? Pse? Sepse- Nëse ti ju kini mu, Që që po ta shumë them, njerëz, po ta them, ke po pa po mërsi ta pse them, nuk e apet- Apet informacione nga jashtë. Qysh informacion jashtë, a e ka diskutu çto protestën? Po, po, jo, jo. A është e Jo, ka lojës? diskutu të tjerë, jo une. A është e lojës? Po ti pse ja përmende e para? Ti pse ja përmende e para? Ti pse ja përmende e para? Xheneta, a do krijosh A do me ta thon, a do me ta thon për protestën? Kur mësosh të argumentuar Si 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 me folë. Jo, jo, ky ka folë për të këtë mbrëmë. Xheneta tani nuk ka me Ti si lojës. Edhe unë e të jap protestën. E treta herë. Oh shit. O, bre. O, e, dush më na marr A je çfarë? mirë? Unë jam urzu katastrofë. A ka mundsi Mu përdoren fjalë banale mes tavolinës bukës, nga të dyja palët. Xheneta, Hoxhenica. a ke mundsi flasim me çfarë? Pa ngrit zërin. Unë e flas kështu, çfarë më bën? Po intimidohesh ti? Jo, s'kam. A po intimidohesh? Ju faleminderit shumë për shfaqjen e situatave nga jashtë. A po intimidohesh? A je qetë për me bërë? Shumë e qetë, pse apo do këna me çmendur a çka? A je lodh? Shumë mirë jam, ke pyet tri herë zemër. A kaq keq e ki memorien? A tash dale se ke më tir zemër. A kaq keq e ki memorien Pa tri nuk herë kam pyetja memore, ime? sepse më kanë Një herë kanë pyetja më kanë tjere. dhunu Serbia. Mu dhe familjen time. Po. Kur fillon këto me mus e mbyll diskutimin. Jo, po ti do të thonë, po do të thonë, ai që ik, ai është humbës. Zemër, u s'di, nuk di njerëz as kush zemër, është mo, Serbia, mërë, s'di që- kur gjë. A Unë i s'di di kush veç është banush Serbia? të mrena, nuk di. S'di na? S'po më intereson. A, pa, se s'ke qenë ti këtu. Nuk po më intereson. Se s'ke S'është përjetu. diçka që më hyn në interes Pa, mu. s'ke- A më s'ke hyn diçka në përjetu. xhep? S'ke- po. Mu më intereson çka Po. më ç'të në xhep. Po, vallai, me ti në Ç'të? Serbi na Çka largon më hyn në këtë. xhep? Po nuk Xhep. mundet. Do të thotë ti Xhep, zemër. s'ke përjetu ato. Nëse dikush S'ke është Serbia. përjetu. Serbia është e cila na ka dhunu, dhunu, na ka sundu. Pa A ke drejtën. luftu ti a? Pa tjetër. A, s'pe desha. Baba im dhe unë, familja ime, dajtë e mi, gjyshi im, stërgjyshi im, nuk kam nevojë ti me tregu, do ta do ta dëgjosh rrëfimin tim kur del. A do kthesh ktheu ktheu ka unë, lutem. Nuk di çka është lufta, Jo, jo, çka është ktheu kurrë. ka unë. Nuk besoj që këto si na hip Ktheu, me ktheu, fol për po lufta, patjetër sepse për- duhet me dëgju edhe si Se kjo e re, për me Merre pa Elionën vuajtjet, edhe fol Jani, vuajtjet e s'po më shqiptarëve të intereson, cilët e nuk i po kanë më pas. intereson. Edhe unë edhe S'po më shumë të intereson. tjerë. S'po më intereson. Nuk të intereson vuajtjet. S'po më intereson. Të lutem se nuk kam. Vlera ime është ajo. Jo. Po Se unë mu kam s'po më qenë aty. intereson, a burra e kupton ti Jo, kjo kam lufta, qenë aty. s'po më Jo, intereson. ti s'ke Unë e qenë kam se qenë. ti ke treguar që ke shumë 15 vjeç, A edhe ke ti mundësi mos më përzioj gazetar, oj avokate pa licencë. Avokate pa licencë? Po s'po bëj avokatin as jo ty, se s'ka licencë. nevojë Gjeneta Nuk ka për licencë avokatin, shqipe, ti je licencë. zonja vetes. Po, Por okej. ndërhy kur më teket. Qa do me thonë ti që e qunë këto gazetare? A ke mundësi- Ofendim gazetarët. Kjo ka Jo, kry shkollë për pa- gazetari. Kjo pa jo, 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 nuk thash, oj avokate pa licencë. Po, pi shkurtës bre Okej. Ku? Po pra po se. Në rregull? Ka kështu. A ke mundësi? I merr ca fjalë se, nga që e ka fjalorin shumë Munesh me kufizuar, fol për lojën. Rregull. Këtu mbrenda. Pa nuk e edhe ka i merr ca fjalë ane. Jo, edhe me Jo edhe për me gjyt- luft, jo Xuxit, për edhe luft, edhe as për Rovenës me kurgja. gjyt me Kush bira, është po. Xuxi? Kush është Xuxi? Xuxi është artisti i cili finalist ka qenë me ty. A, s'pen gjë. A, pas me njetë, më donë shumë Unë këtu. në gjove Gjenetën. Gjenetër, po ti ty të ka largu publiku. Me me bilet E, thyse qysh kjo. më ka? Edhe, Do të thotë kush ti ke shku problemi? fallco deri fund. Ku? Fallco. Kush problemi? Ko pe akuzoj Ke që problem? ke shku fallco? Ty të akuzoj se unë s'isha S'kom këtu. fajto- Unë me s'kom pas, fajin, unë s'kom me pas unë mu me fat. mu me A është publiku nuk problemi kthena jem? më. A është Besën problemi për e jem? jape, nuk Kush kthena më. problemi jet? O Nuk zgjidhja kthena ju më. ta kthesh a nuk kthesh? Pa nuk kthena më se Po po ty s'ka publiku dosh nuk publiku ka dash. 25 vjet e po priti po Kush, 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 ka? Ty s'ka dosh publiku 25 vjet. Kush ta mon men ty një këngë të karrierës tane? Unë e mona men, ndash për brek, ndash për pastërti, ndash për lejtare, ndash për çka du. Për çka du? Më gjujtu është gjina. Ka kush më dëna në mund që Po, lujën me po, bë. po, Si a ke ti, mos- si, zoti elo, zemër? ç'a po bën? Si ti? Ma Pse kthe është- përgjigjen. Cili përgjigje Kush do? më gjet ty si artist? Ç'a po ta them? Kush të gjet? 365 ditë ka viti. O, edhe sa këngë i ki? Unë i kam një 320 këngë në karrierën time. Cila është këngë S'ka që nevojë ti më nifesh? dash. Me cilën A, këngë a, po nifesh? më njofti. Me cilën Ç'a po nifesh? të bëj ço regju? Unë s'pe di as cila E, këngë po, është. në rregull. ajo. Au. S'po di as cila Do të ti këngë nuk është e nje, a e nje Adisheun? Kun? Adisheun. Jo, se në gjë Po kërkën. ç'a me të fol ty më shumë? Kërkën se në gjë. Ç'a me të thonë ty? Ta Se ku nuk nuk e Unë nje nëse- nëse aktorin nuk e mirë di njohur një numër 1 histori. Kosovës, ç'a me të fol në ty? A je Nëse mirësi, nuk e di gëzuar, një tum. histori, a do të me bu gëzuar tash me uja? Pa, tjetër se Me unë alkool bëhet gëzuar. Nuk bëhet as me alkool. Me Unë ta alkool bëj. bëhet gëzuar. Ti mundesh me bë, po Jo unë me për mua ujë. është haram ajo. A, kjo nuk është haram, a? A Nuk nuk është haram, është se haram është ti ujë, a me, ke pas gjyrë ti nuk me ka. akuzu familjar? Qyre, A nuk as është gjyrë- haram? As gjyrë nuk ka, ki pa e A nuk bardhë, është prandaj haram është e me pasur. akuzu ti A kanë gjyrë familjar? ujë? A nuk është haram? Kon? Me akuzu Cilën familjar këtu? Cilën? Familjen e Elionës që Ajo, përdor. ajo pse pe pse pe Familjen e anon? Sasës. Pse pse pe A anon? ke përdor këtë mrenda? Gjithçka që ju keni thonë këtë mrenda, edhe keni lujt, mu më jepet e drejta e botës me shfrytzu përderisa ju Sa- sa mbulojtare ka gjyshin kësaj serbe? shtëpie. Qa Edhe me thonë, çka a që kom ka? rajt diçka? Edhe çka? A kam a kam Po rajt edhe diçka? çka? A Po e edhe ka- çka? A je Edhe pajtimi ti çka? që ka a e Edhe çka? Ku gju? Edhe çka Çka për tash? rregull drejta Tash çka saj? do të me bu ajo që i ka Kur qëllu gjë ish, fati? në rregull është. Çka? Në Kush rregull, je po. ti? Kërkush, Kush je ti? kërkush ish. A a i e ke ushqy ty Sasën? Une? Po. As pak hiç. A e ke ushqy? Jo. E ku po të ty në punë? A u orë gjyshja e Sasës me luftu këtë mrenda në lujë? Jo. E për çka me pru ti Çka njerin kum e thonë, jashtë çka këtë kum- mrenda? çka kum shajt Për asaj? çka? Çka kum thonë Për çka? asaj? Po automatikisht e akuzon. Unë jo, e Çka kum nëse thonë, ka a di është gjyshen vetëm serbe? shqiptare, çka? Edhe Ajo ka çka? gratë gratë tame, Po, çka edhe më bë? çka? Edhe çka? E, apo Edhe më ka thu, sulmu e të ka- gjithë. Besa edhe më ka, Edhe çka? edhe më ka mshu. A se e ka Po, gjyshen serbe, çka do po, me thonë me nuk këtë? u gjyq. Çka tash? Sa Çka shqiptare që nëse më ka? pëlqen? Sa shqiptare? Çka edhe unë e muna me pas një familjar? Nuk kam Çka? nevojë, nuk ka nevojë Çka kjo. punesh? Jena, ja, jena. Zemra, ti mundesh me më kop mu Të për lutem, lojën era që e para mrenda. fundit që më që më mësu zemra. Qito. Vetëm Laureta Rexha ka të drejtë Edhe të zemra. qa, unë e Ke tham, mundësi? unë e tham, A çka nuk do me me bë? loq? A do me flet sot në shtrat me mu? Çka? A ke qef? Qysh? Shtrat, do marr. Pse me armë, kush Po je ti ç'a me po armë ç'po më thu zemër, unë burri jot nuk jam. As ti si e gruaja ime. Pse po më thu? Kjo është ofendim Pa ti me nuk ti është, në krevet pa një ti, femër, çka po do me s'ke thonë? drejt me thonë ti mu Çka? zemër. Po unë e po të them ty, Pa çka do nuk me unë bë nuk ti? nuk e pranoj ato. A është Nuk hyrje e drejt. rregulla? Pa nuk e drejt. Ti s'po respekton ose s'po të respektoj? Pa nuk kemi pa presoj që nuk të respektoj edhe më shumë. A këta e kërkoj unë. E ke rrugën e hapur. Çka Ande dush me shumë. bë? A e kena Çka do kry me me- thonë ti me Po, këto atë unë me ta flet me them, mu? unë ta A them menon që- ti që je i një ta them mashkull që ky- mundesh me kanë Po. jetën tem? S'kisha Nuk e këshyr mendoj. zemër as në rrugë më mdolë. Super, në rregull. Si je Super, tipi rregull, jam? ti je shumë e mirë. Si je tipi jam? Ti je bukur, Nuk je ti- charmante. Po për që ata më ftuve Po, në krevet? po, A fal. nuk djen marrë që i martu me ftuve një femër Po ti tjetër mos në më thuj krevet? zemër më. A nuk Mos djen më marrë? thuj Ja më zemër. marrën mu. Le, unë jam single. Ti- le më marrën Unë mu. jam single. Edhe unë unë mund jam me qenë. single, kam Edhe unë drejt me me qenë. përdor çfarë dush fjale. Ku- këtu Kam ka- drejt me flirtu. këtu ka njeriu e mu kushtrimi lidh me i cili çka ka dush. fol me ty edhe Ti, thot që edhe nuk e çka? njoh. Edhe çka Do të që ka ka rrejt, fol? ka Po rrejt, edhe çka? ka mashtru, Çka na po ka del te rrejt krejtve. kushtrimi? Çka po del të kushtrimi? A nuk vjen marre që ti ki fëmijë? Nuk jam me marre, Edhe ki nuk vjen marre. gru me Marre, ftu një marre, nga tjetër. marre, marre për veti. Kur ti akuzove Klodin për Marre, marre tradhti për edhe veti. kushtrimin. Marre, marre Çka i për të veti. ti që tash? Nuk Çka është se tradhti a shkove për ti, rave grasë teme. Tradhti A është unë kur ti pranoj, automatikisht unë nuk e pranoj, fton. Unë pranoj, unë vetëm po du me Pse du me zemër, im ti lojën time. Mos mos ki tërheqje fizike. Kush? Mos se Nuk ti pëlqen se dashuri ti s'mundesh përdor me shumë pas kuqe për mua. këto, edhe nuk më pëlqejnë. Jelekët e mi s'të Po. pëlqejnë, e pse ku këshyr ti mund Po ti gjyks? ki qyrë, ti ki ti e po për me të qyrë. Edhe çka tash jo Që me të tash ti unë Ti a po je e po martu? shihet syti. Si A je po shkojnë? martu, më vlla? Kam drejtë, drejta A je ime me martu? qyrë. Pse i këshyr ti gjyksat e Po verna? drejta ime, unë qyra. A je martu? Po jo, qyra. Çfarë Mos moj zemër, ti je në moshën e babës tem, unë s'muj me këshyr. Sa vjet ka baba? Nuk muna, vje 30 keq. vjet, Ty 42 të qyrë si babë Se ma tem. ik më se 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 kom marrë. Ka dalë, ka dalë. Po vje keq, Lobi. Po vje keq. Keq po vjen. Boft mirë loja. Një person që Po. është moshën e babës tem, unë s'muj mi thonë këshir mi gjyksat, më vjen keq. Ti që provokohesh, Pse? pe veshja unë s'kam faj Fal, as ke pas një takim me dikon më më shumë, më më shumë moshën se më teme? A më fal, a ma A do di me ti ta mu thonë si emrin? vena? A do me ta Kën me ma thonë emrin? Një takim që ki pas edhe ki pas një, një diçka edhe me diçka mbi moshën time. Kur ko pas takim me Rregull, kën? me promocionin Pa thuj lart. emrin. Pa s'du me Pa thuj thonë. emrin. S'du me thonë. Pa thuj- A di çfarë akuzoj akuzoj jetë Po s'du me thonë. A di çfarë akuzoj jetë bërë zemër? Ti për mu je pervers. Ani, ti e Ti bajmë. realisht për mu je pervers. Okej. Ti zemër s'm ke po mu përveç në Big Brother kur jeta jote. As shoqënia em, rrithi jem nuk rrin me të nivelit tënd. Xheneta, apo? Nëse une kom dal, ku është problemi yt? Nëse gjithmonë, nuk është, nuk nëse, është, nuk është, ku është po, problemi mirë. yt? A Ti bën me zemër ta- jashtë a di mirësh çfarë me pengon? jetën e A njerëzve di a çfarë- çka? a di çfarë pengon? Gjithë ditën këshir kush me A ka di po çfarë dal. pengon mu? A Kush- për teje? Kush Që ti zemër? anon- Një temën anon- as në shoqëni ti- s'kom pas ti moshës anon tane. të njerëz, për shembull, anon. Po? E mbështet. Ma kthe përgjigjen, çka do me E thonë ti? mbështet edhe Ti ke do- dol ma Po, bet me dikën të moshës tone, edhe ma thuj emrin, Ki kush dalë me është ai? pi kafe, çka ka lidhje Kush kjo? është ai? Ki pi, s'du me ta S'm thonë. tha ke pi kafe. S'du me ta thonë, Ej, është mos i çështja ndra ime. muhabetet. S'du me ta thonë. Mos mi ndra S'du ti me ta thonë. muhabetet, se s'jam sasa. Nëse të kom dash me trajt, Asnjë asnjë kira, tjetër. kira Po ti gratë rrena time. e zemër. Po që me bu? Ti je Tu jena për pervers. merat, tu jena Ti je për merat. pervers, Ti je pervers. Ti menon që si pervers bëhesh lojtare? Jo zemër. Jo zemër. Mhm. mos më ti, mos Ti je zemër. pervers. Pervers. Mos më tin mos zemër. Pervers. Tira kushtrimi zemër. Pervers. Krejt i thirë zemër edhe lutën e thira zemër që ka dy qika në shpe. Këtu, edhe për këta me shkatru. Dy, dy, dy qika i ka dhe thirë zemër, edhe ty të thirë zemër, a loqë, cila po të përshtatet ma shumë? Cila po të përshtatet ma shumë? Cila? Tash ka me shku me ndru, ka mu vesh alo ma qelt. Se këtu, kje dhe i dukshme nashta s'mu mi këshyr mirë. Mos më pëlqen. Ti deri që tash the i ke bu me t'i këshyr, tash a Po po je të bo pëlqen, vetëm a me s'po të kuqe. I pëlqen? ki pas edhe atje kur tin bigin atje ki pas kuqe. Qa kom pas kuqe? Veshu. Po rrejnë, vëlla, kom pas setër të bardhë. A mrenda Kisha ki pas. sugjeru me shku, me, me u kontrollu syt. Lojën time. Lojën time. Shumë e fortë. Pa me prish ta, kanë vit me çu, doni Luiz, jo tyje. Oh. Je dopte ti. O, zemër, Je ti shumë keq, Luiz je nuk dopte. bosh. Oh, Doni Luiz apo dikon se oh, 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 zemër, oh, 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 doptet kanë gjë doptet. e dobët. Po. Mo ma qiri zemër me kënd dal jashtë E në shkoj me mena... E shkoj me menaxherin atje në Gjermani e konsultohu për mua, e thuj që kena folën, krejt. A ke fol me ato? A Mo ke ma thënë? qirin zemër. A do me, a do me të kallzu dhe kur kom bo seks para se me i mbet, Jo, nashta s'ka të nevojë, s'ka intereson. nevojë, s'ka nevojë. Mama qirin, mama. Mama. A po e kom një një herë nonën teme me babën tem, ka ka këtu. Vendosni të gjithë body packet. Unë s'kam vlloj ma. Veç mos gatrohemi gjonat. Unë i pastroj këtu, rregull është. Shtëpia nuk është edhe keq, po Jo, shtëpia, qysh keq, shtëpia është katastrofë. Ka dalë veç Qa pak, do të me- s'unem të furë. Qa do të me pas për me konë? One veç të furi, veç pak tani, okej. Ë, veç të iqim shtu pjata dhe të imi tokës, prap se prap, se toka po Unë shit jam shumë ti. lavanderi, kush ka me fshit? Edhe te make-upi që ato janë dukime du tre sene. Pija e ka të, shko thuj Po personit po, që ka. po tash ti mbledhim në living, okej? Hey, e, kështu, unë po baj pasta bolognese masanej për misditë. Okej. Do më ka zumu me ba më hongër, a je në kuzhinë ti? Qa ke me ba ti, me la pjatat? Ha? Mos tani.